Një pjesë e konsiderueshme fuqisë punëtore në Kosovë ka lëshuar vendin. Bëri të ditur kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, i cili tha se shumë kompani druajnë se largimi i tyre do të vazhdojë edhe më tutje. Që nga tremujori 3 vitit 2017, pra që është tremujori nëse krahasohet kjo pjesë e vitit të kaluar, e deri tash Kosova ka humbur 24.100 vende të punës. Këtë keni zyrtarisht në tabelat e agjencisë së statistikave të Kosovës. Mirë po, supozimet janë që një pjesë e madhe njerëzve kanë marrë viza pune dhe këto vendet punës thjesht, dhe më thonë, nuk i kanë zavendësu kompanitë. Edhe ndoshta edhe kanë hezituar të zavendësu, ka edhe një supozim tjetër, për shkak se në çdo rast të liberalizimit të vizave shumë kompani kanë drojen që një numër i madh njerëzve do të largohen. Sipas Rukiqit, në këtë tremujor ka ulje të nivelit të kënaqshmërisë së bizneseve, pasojë konkurrencës jo lojale, mungesës financiare dhe ekonomisë informale. Kemi përkëcim të gjendjes së bizneseve në dy tremujorët e parë të këtij viti. Dhe kjo reflektohet edhe në të dhënat që i shohim, pra nga 4-3% sa kanë qenë në tremujorin para prak të bizneseve që kanë pas pritje pozitive, në këtë tremujor kemi 34%. Drejtuesit e Odës Ekonomike të Kosovës shfaqën edhe një shqetësim tjetër për shtimin e numrit të grabitjeve dhe vjedhjeve në biznese. Rukiqi, duke mos treguar për shumën e mjeteve të vjedhura, tha se prej mesit të muajit gushtë deri në fund të muajit shtator, ka ndodhur 7 vjedhje dhe vetëm në për banka komerciale. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Berat Rukiqi tha se për këtë fenomen shqetësues do t'i drejtohet me shkrim policisë të Kosovës, prokurorisë dhe gjykatave.